nuk kishte ajo që pristin. Po. Çka vërteton edhe një herë që gjykatat janë më të zgjuara se avokatët që ngrenë çfarë pristin. Çështën e gjykatë. Në optikën tonë, vendimi i logjikshëm që duhet merrte gjykata e lartë do të ishte ai lënies fuqit vendimit të gjykatës apelit, çka do ta kthente çështën për rigjykim në gjykatën e shkallës së parë. Me sa duket gjykata e lartë ka qenë më e thellë në mendimin e saj dhe ka vendosur këtë çështje vetëm që të kthehet në gjykim në gjykatën e shkallës së parë, mund të zgjidhet drejt për drejt nga gjykata e apelit. E qartë. Që do të thotë që do të thotë që në terma praktik. Ju jeni të kënaqur me vendimin e sotëm? Absolutisht po, sepse për dy arsye. Se favorizo. Pra le ti themi gjëra sepse ka patur dy qasje. Të dyja palët si PD-ja zyrtare, si rithemelimi, shpallën fitore me vendimin e gjykatës së lartë. Realisht kush fitoi sot? Unë nuk mendoj që ka një palë të fituar në këtë kontekst. Vendimi i gjykatës zgjidh dy çështje. E para punës, çështja e parë që zgjidh është që legjitimon ankuesin në këtë rast që jemi ne, duke qenë se në vendimin e gjykatës pretendohet që gjykata apel në rishqyrtimin e çështjes do t'i japë përgjigje pretendimeve që ne kemi ngritur në ankim. Dhe pretendimet që ne kemi ngritur në ankim ishin ato që kishin lidhje me themelin e çështjes, do të thotë me shqyrtimin e gjithë dokumentacionit që prodhoi kuvendin e 11 dhjetorit. Çështja e dytë që gjykata zgjidh është që në vend që të kthej për rigjykim në shkallë të parë, që do të thotë një afat kohor më i gjatë, dy shkallë gjykimi, do të çonte në gjykim më shumë se një vjeçar në përfundim. Po. Ka vendosur që kjo çështje zgjidhet drejt për drejt gjykatën e apelit. Diferenca është që zgjidhja e gjykatës së apelit krijon një vendim që është vendim i vlefshëm dhe i ekzekutueshëm aty për aty. Kështu që në terma kohor, mendoj që të dy palët ndërgjyqëse kanë një fitore të pjesëshme, për sa i përket kohës që do të shpenzohet për zgjidhur themelin e çështjes. Pra është eliminuar një fazë që është eliminuar një hallkë sistemi që në këndvështrimin e gjykatës së lartë do të ishte e tepërt para që sa gjykata e apelit drejt për drejt mund të zgjidhë çështjen. Unë mendoj që vlerësimi që bën gjykata është ndoshta vlerësimi më i drejtë në raport me efektin kohor dhe me faktin që në gjykatën e gjykimit në gjykatën e apelit mund të ishte shqyrtuar dhe themeli i çështjes që në momentin që u bër shqyrtimi i parë. Pavarësisht pastaj që vendimi i gjykatës së apelit ishte procedurë, u mor me çështje procedurale.